linja për ju. Përshëndetje edhe për ty dhe për gjithë shikuesit e televizionit Duka Gjini. Siç tha edhe të gjendemi këtu në shtëpinë e reporterëve, e cila gjendet në Prishtinë, e ku është duke u mbajtur, në fakt është duke u prezantuar raporti i cili tregon lidhur me të gjeturat e viktimave të dhe mënyrën e raportimit se si është bërë gjatë vitit 2023. Momentalisht sapo ka përfunduar fjalën njëri nga monitoruesit e këtij raporti, Greshni Gashi, i cili tregoi lidhur me të gjeturat e raportit dhe atë se çfarë ka nxjerr nga ky raport, kurse tash është duke vazhduar të vazhdohet pra me pjesën e panelit ku do të ketë një diskutim lidhur me këtë çështje me raportin por edhe me të gjitha aktivitetet të cilat pjesëtarë të qeverisë së Kosovës, prokurorisë dhe pjesëve të tjera të cilat janë kompetent lidhur me këtë çështje do të diskutojnë se çfarë mund të arrijnë në këtë aspekt. Në pjesën e panelit do të jetë edhe ministrja e drejtësisë zonja Albolena Agjiu së bashku me Besim Kelmendin i cili është ushtrues i detyrës Krye Prokurorit të shtetit, pastaj është edhe Dushan Radakovic, i cili është drejtor ekzekutiv i qendrës avokuese për kulturë demokratike. Pjesë e këtij paneli do të jetë edhe Adveje Temi, drejtor ekzekutiv i Institutit për hulumtim të krimeve të luftës. Pra, jemi në për pak minuta pritet të filloj edhe ky diskutim, kurse lidhur me atë se çfarë do të diskutohet dhe se çfarë do të flasin lidhur me këtë çështje, ne do t'ju informojmë në edicionet e radhës në Dukagjin. E qartë, unitet, Erzanës nuk ka ndonjë pyetje, të falenderojmë dhe pa dyshim si që po paralemrën dhe ti, në edicionet informative të lajmeve në televizionin Dukagjinit do t'jenë gjithë deklarimet, zëpës është interesante, ne po s'kemi kohë të dëgjojmë si qëfar po thëtë Ministria Drejtësisë, aktor të ndryshëm nga prokuroria e shumë çka tjetër rreth drejtësisë sistemit në vendin tonë.